Live from Tirana. Live from Tirana. I am woman nga Emily Melli na gjendërkthyer në orën e dytë. Live from Tirana. Tani me një të ftuar që dhe zëri duhet bëhet pak më intim, se po flasim për investigime, sa gjëra shumë të mëqeta që bëhen në anonimitet, si më thon. Kam Shkëndalilin, mos Shkëndalilin. Përshëndetje Shkënda. Përshëndetje i dashur. Si të kam me shëndet njerë, se kjo është bërë primare për ditë e sot. O shqyqyr zotit mirë, po kjo koha sot, sikur në ka lodhur pak të rezin. Shkënda për gjithë ju që bënd vakete nuk e njini, është detektive qiftesh, në mund të temi shu. Private, jo, private. Mose specifiko vetëm qiftesh, okay, amma të lutë. Detektive private, po e lëmë detektive private, okay. Pra. Që sigurisht ka skuadrën në sajt, animë, se... Të dalësh në rrugë dhe tako Shkënda mund të ndihesh e investiguar, kam përshtypjen. Shkënda mund t'jetë duke pir kafe, duke ëngrë një drejt për qefin e saj, me familjarët e saj. Dhe po, ti mendon që apo mban shënime. Sigurisht do më shojnë, me kë e ka kjo, me ne e ka, ndërko janë për qefin tim tashmë. E po i ka PR këto dhe fama, si me thënë. Shkënda, pas kaq vitesh karrierë, po themi dhe eksperiencë, çfarë bën një çështje, një situatë të lehtë për t'u investiguar dhe për t'i dhënë zgjidhje? Çfarë bën të lehtë situatat? Shiko, puna e detektivit është e vështirë, që ta nisim nga këtu. Situata që më vinë mua, asgjë s'është e lehtë. Është e lehtë nëse dikush do ta kuptoje që po investigohet, që nuk quhet lehtësi. Okej. Okay. Kjo quhet që duhet të matemi mirë, domethënë. Por e bën të nëse dikush duhet ta kuptoje a është investiguar apo jo. Janë disa që zoti them të gjitha tash shumë sepse janë sekretet e punës, por nëse dikush është i vëmendshëm, apo shumë i vëmendshëm, dhe nëse dikush ruhet edhe nga gjërat e tjera, jo vetëm për pjesën e detektivit privat, se ka shumë njerëz që ruhen nga shumë gjëra më madhore dhe nuk i shkon mendja kur që gruaja apo burri mund ta ketë paguar një detektiv për ta investiguar në rastet e çifteve, siç ti e përmendë fjalën e parë. Këto personazhe janë të vështirë për tu investiguar sepse janë shumë vigjilent. Që do thotë, të gjithë kohës shikojnë kush para mbrapa, nëse shikojnë një person të njëjtë, janë të aftë për të manovruar sepse mund të mos ruhen nga Shkënda, nga një detektiv. Por ruan nga gjyra tjera, dhe kjo neve, ne si detektiv na prish pak punë, ose na e bën punën më të vështirë. Dhe personazhe që nuk kruan nga askush, nga s'kas një problem tjetër, janë shumë të thjesht për të punuar unë si detektiv. Pra, po themi e përkthyer pak më lehtë dhe më shablon. Juve keni më të lehtë për të punuar me njerëz që le të themi nuk kanë shumë impenjime sociale. Tani, e vërteta është kjo, që puna ja bëhet më e lehtë kur njerëzit janë të pastër dhe nuk ruan nga shumë gjëra të tjera, ndërsa pjesa tjetër pastaj është e vështirë. Kjo është puna që ne marrim përsipër, ne marrim gjithmonë marrim gjitha çështjen pa diskutim. Po marrim informacion paraprakisht që ky personazh është i vështirë për të investiguar. Sa impenjativ është apo jo? Duhet të jemi shumë të kujdesshëm dhe duhet të kemi një sër agjentësh që mund të ndron gjatë ditës, mund të ndron edhe katër agjentë që mos të bien sy. Është vështirë për ne, ndërsa pjesa tjetër shablon siç përmendët dhe ju, nuk ruan fare, kështu që janë shumë e thjeshtë për të, madje edhe me një agjent mund të kapet, mund të Muam të konë të bëjë policin e mirë dhe policin e keqë, pa tjetër, dhe bëjë një pyetje, nuk duha emrës, pa të kush është a i, më falë finë që mendoj që ti do thua shë emrë, po, a ka pasur personaje VIP që kanë trokitur të këty? Tjetër. Oke, okay. Dhe a ka qënë pozitiv rezultati për ty? Se për ta normal që duhet jetë negativ. Shikoj, çdo personazh që vjen te ku ne ka një dyshim, nëse nuk vjet kot, trokasësh në zyrën e një detektivi patjetër që ka por një indicie, por thjesht i duan një provë faktike për ta për të përballur apo për më tej. Shumica e rasteve absolutisht janë pozitive. Janë pozitive ose më saktë, ato çka kanë menduar dhe është ngritur dyshimi ka dalë vërtet. Sa e lehtë ka qenë tani po kemi pak në retrospektiv tek fillimet e tua, po pse edhe skuadrës tënde. Sa e lehtë apo e vështirë ka qenë të trokasësh në jetën e tjetrit, se duhet thënë që puna juaj është një punë që do mbi të gjithë një përgatitje psikologjike shumë të fuqishme, se nuk është pak të ndërhysh, më ndje për termin, po është thjesht veprimtaria që po them, të bësh pjesë e jetës së tjetrit. Me apo pa dëshirë? Shikon, në vitet e para, tashmë 6 vite gjysë, 7 vite bëj unë që jam në trek për këtë profesion, ka qenë shumë e vështirë. Vitet e para për mua, për më tepër që unë isha në investigim vet dhe kam punuar vet personalisht,
ka qenë shumë e vështirë, siç e tha dhe ju, puna ime ka të bëjë shumë me pjesën psikologjike. Du t'jesh shumë i përgatitur për çdo situacion që mund të më ndodhin. E unë i marë përsi për çdo gjë para prake, si dështimin, si suksesin, si presionin, si çdo gjë, unë i marë parasysh para që të ndodhin, se mund të ndodhin shumë gjëra në një investigim. Pa tjetër, pse të shkoj? Dhe mbas investigimit, dhe mund të vinë presione, mund të të bëhet fjalë për jetën e tjetrit. Atë kanë ndodhur ndonjëherë që mund të kesh pasur një situatë, po themi, qesharake në kur ka dështuar investigimi, po mënyrën më simpatike të punësh. Shiko, raste tek un ka dhe dështim që thua po si edhe kjo gjë më ndodhi, dështime kam dështuar, se nuk mund të them asnjë punë nuk bëhet. Po se nuk është me formulë, patjetër. Pa diskutim, në shumë raste dështon njeriu se madje nga dështimi mësojmë akoma më shumë. Raste tek un janë nga më të ndryshme, un jam gati për të bërë një dokumentar tash se çfarë më vjen mua dhe çfarë shikoj un dhe çfarë dëgjoj un. Vërtet është cila mund të jetë, po themi, po përpiqem shumë që të nxjerr diçka, se po më nxjerr me grep. Se po përfitoj edhe nga koha, sa di se shumë. Se jam pak vetë jetur sot. Jam gati për xhumja. Cili mund të jetë një nga rastet më të lezetshëm, po themi, se s'do të përdor termin qesharak ose një nga shkaqet më të lezetshme që ka ardhur dikush tek dera jote dhe ka tërkitur. Pra, gruaja ime ose burri im ose bashortja ka këtë arsye që unë dyshoj. Cila mund të jetë një nga spuntot më. Çiko rast, për shembull rast i lezetshëm është kur bashkëshortja mund të më ketë ardhur 2-3 herë mua dhe më thotë që e kemi zbuluar herën e parë dhe më thotë që shkon ta thotë, unë jam i sigurt që më ato të parën është ndarë, po të shikojmë se mos ka dikë tjetër. Domethënë unë aty pastaj kaloj pak në po çaj vetë rolin e psikologës, duke thënë pa jeni mirë ju apo s'jeni. Unë nëse ti ke lekë këto hedhësh, urdhëro burrum se ç'të punoj, po kjo është një rast që është një rast që po të më dëgjojë personi e jam e sigurt që do ta marrim me mendse po flas për atë, por që më vjen shpesh në zyrën time. Okej. Okay. Saqë i kam thënë të lutem, a bashkëpunojmë bashk, hajde. Shiko, puno është, me mua më mirë se u pa puna. Është si ajo puna e ushimit, një herë ta provosh gjithmonë. Sepse është e sigurt dhe e din që bashorti sa është i lëvizur dhe s'ka çati bëjë. I bëjmë të fala gjithsesi. Të përshëndes tani një super këngë që ka një super titull, reklama quhet, dhe rikthehemi sërish live from Tirana. Birds at Free nga Sia. Ti lirojmë zojt, lëshojmë pllumat thotë Sia. Kupton? Shkënda sa të lëshojmë pllumat ty. Jera mos e pyet kështu tani. Në bazë të situatës, si më thonë, ë? Po. Të pyes pak. Le të themi, ok, ti e specialiste, ke zyrën tënde, ke skuadrën tënde mbi të gjitha, po një njeri thjesht, ndoshta dhe s'i ka mundësi të trokasit tek dera jote. Si mund ta bëjmë ose si mund të japim disa indicio, disa hints kur i thon, për të kuptuar nëse vlen të dyshohet për tradhti ose jo. Shiko, flasim për femrat. Në përgjithësi femrat jam e sigurt që e kanë ato intuitin për të kuptuar nëse partneri tyre i tradhon apo jo. Femrat duhet të jenë vigjilente në ndryshimin e partnerit, mbajtja e telefonit në duar të gjithë kohës, me kode, me gjëra. Shkuara në tualet me telefon në duar. Shumë shpesh, apo? Ka aty kujdes një vajza dhe gra. Ndryshimi, mbajtja vetes shumë, këto janë të hapat, si më thënë, hapat që mund ta kuptojë një femër pa kaluar në pjesën. Po sjellja mbi të gjitha, pastaj ka kaluar tek sjellja, tek pjesa intime, pastaj që femra e kupton që mashkulli ka diçka që s'shkon. Sidomos kur bëhet fjalë që mund të ketë krijuar një lidhje paralele, një lidhje, nuk flasim për këto flirtet e momentit, apo kur bëhet fjalë në një lidhje paralele, jam sigurt, impenjative, jam sigurt që femra apo dhe mashkulli e kupton partnerin e tyre nëse diçka nuk shkon. Sa i përket mashkullit, ka diçka më specifike në bazë të eksperiencave tua? Se besoj të trokasin edhe meshkull në dera, po jo. Patjetër. Kush është përqindja më e lartë? Tashmë në këtë periudhë kohë të dyja janë barabartë sepse sikur ju ka ikur pak ajo krenaria e madhe e meshkujve që nuk e mendonin që të shkojnë te një zyrë detektive për të rojtur partnerin e tyre. Ju duket si ta bëu, po tashmë ka evoluar edhe koha sikur është bërë pak, jam bërë pak më soft, pa, populata. Edhe... pra, a priori kemi telefonin, ndryshimin e sjelljes, shkuarin shpesh në tualet. Jo, me telefon në dorë, duhet jo e shkuar në tualet, se mos të kesh kuptojmi. Shpesh me telefon në dorë. Partneri juaj, ju shkon, gjatë gjithë kohës, kur shkon,
kuptohet, për nevojat personale në tualet dhe e mban telefonin në duar, mua kjo më duhet, ç'është kjo, të marrin telefonin në tualet. Okay. Dhe të qëndrojnë gjysorë në tualet. Po tani me të ndjerës se punë, nuk e di, ndoshta dhe mendoj për surprizën që do vinë. Është pjesë një pjesë shakaj për ta zbutur pak, por femra, sidomos femra është aftë për ta kuptuar mashkullin, nëse ka diçka që nuk shkon. Të ndodh shpesh kënda tani më pas 6 vitesh eksperiencë, 7 vitesh, që ke shumë të vështirë të ndërtosh besimin tek njerëzit, qoftë në marrëdhënie, qoftë në marrëdhënie sociale. Jo më ndodh shpesh. Ti jeton me këtë gjë. Unë jetoj dhe mua më ka ndikuar shumë në jetën time personale kjo gjë. Unë nuk besoj tashmë tek as tek hija ime. Unë jam prandaj jam dhe nën beqare se nuk besoj tek askënd, tek askush dhe unë mendoj që kjo puna mua më ka bërë edhe dëm shumë në jetën time personale sepse unë çdo gjë e lidh me punën dhe në fakt nuk duhet, por nuk besoj tek askush, askush. Unë jam njëri që më duhet të verifikoj çdo gjë. Edhe mënyrën se si mund të ma thonë njerëzit mirëmëngjes, duhet si ma tha, pse ma tha, për çfarë arsye ma tha. Pra mund të kategorizosh normalisht tek njerëzit control bër, freak në fakt. Jam bërë një njerëz shumë sa që them nuk duhet. Se jam bërë tillë. Jam puna më ka dëmtuar shumë. Në jetën time private mua më ka dëmtuar shumë. Sa e përgjigjuar mund të jesh ndjerë. Sepse duke parë çdo ditë, duke dëgjuar çdo ditë, duke u hasur me shumë situata, unë mendoj që nuk kam besim më as përveç vajzës time, mendoj që tek asnjë tjetër, jo më të krijoj një lidhje un apo të krijoj të martohem apo është pra të ka privuar si më thon. Sa e parajgjuar i ndjer në fillim dhe sa e gjykuar ndjesh tani? E parajgjuar në fillim dhe e gjykuar tani. Dëgjoj, un në fillim jam parajgjuar qoftë edhe nga familjarët e mia, sepse nuk e kanë dashur që un të bëj një punë të tillë. Këmbgulja ime dhe dëshira ime ka marritur këtu, sepse vetëm fjala detektiv privat është Po, është punë rrezikshme, është rrezikshme në fakt. Jam parajgjuar shumë me këtë termin e çifteve, që të shkosh nga pas çifteve dhe të atyre ju duket sikur po i ndaj çiftet, në fakt s'ka lidhje me ndarjen, kjo është thjesht një investigim. Ndërsa tani besoj që mua jam prekur në fillim tash s'më bën më përshtypje se çfarë mendojnë dhe çfarë thonë. Nëse kjo është një punë, kjo është një profesion, unë me këtë ushqem dhe mbi gjitha unë kam pasion, po se patë pasion nuk ka vlerë, nuk ka vlerë. Unë e bëj me dëshirë të madhe këtë punë sepse këtë kam zgjedhur të bëj. Dhe këto dhe kjo do jetë deri në fund të Shiko, ky është një mesazh shumë i mirë në fakt sepse edhe unë pajtohem me këtë. Unë nuk mund të bëj një punë tjetër që nuk të përshtatet, nuk e konsepton dot. Të bëj një punë me sforc ose dua ta bëj. Jo. Nuk mundet. Meqense shkënda nuk mundet, ne mundemi për diçka tjetër, të dëgjojmë muzikë dhe rikthehemi sërish live from Tirana. West Coast nga One Republic na gjen në këtë moment nga si lam neve glikohesh Alqini dhe lam bashk. Glikohesh Alqini DJ Wizy. Dancing Feet nga Kygo featuring DNC. Shkënda të pyes pak, okay, folim për çifte, folim për tradhtin, folim në një farë mënyrë se intuitivi janë njerëzit për profesionin tënd, po cilat janë çështjet që ti le të themi operon në aspekte të tjera. Po më thot pak privatisht për këtë që po diskutojmë. Atëre, tek unë marr shumë çështje për sipër, të si për shembull fëmijët, adoleshentët që duhet të vijnë kërkesë nga prindi për ta investiguar ndryshimin e fëmijës apo shoqëria më të mirë, çoftë këto lëndët narkotike. Pjesa tjetër është një çështje që unë më kanë ardhur shumë në fakt dhe në këto vite më kanë dalur me sukses, është pjesa e gjetjes prejardhjes të personazhit që është marrë nga adoptuar pra, që është nga shtëpia e fëmijës dhe duan të dinë gjakun e tyre tamam dhe kjo është një punë që më vjen goxha, njerëz të humbur që kanë humbur kontaktet me familjarët e tyre ndër vite, që ka rezultuar edhe negative dhe pozitive, jo gjithmonë ne arrim të gjejmë. Ose varet nga periudha kohës, mbi të gjitha kanë përshtypjen. Janë pastaj biznese të mëdha që janë me partneritet, që janë me ortakëri, që duan të shikojnë pak pjesën e ortakut, tash me çfarë merret si çështë, domethënë këto janë pjesë që më vijnë mua shpesh. Deri tani, pastaj për sa i përket çështjeve të rënda si mund të jenë vrasje, siç po thoja dhe vrasja, po këto nuk i ka marrë për sipër dhe janë gjëra pak madhore që unë nuk do t'i merja, të paktën në këtë periudhë kohe nuk do t'i merja për sipër për të gjetur një vrasje mbetur që nuk është zbuluar nga shtetet apo jo. Janë gjëra që unë nuk jam futur dhe nuk besoj që
paktën edhe për sa kohë nuk do të futem. Cilin nga aspektet e temave që ti treton ke më shumë për zemër? Sepse për shembull, tani që mendoj, duke njohur të veten, pra nëse do vihesha në pozicionin tënde, mendoj që këto çështjet për të gjetur, po themi, priardhjen e këto i kam me qejf, shumë interesante. Këto i kam me qejf dhe nëse unë do dilja me rezultat, do isha jam shumë e kënaqur kur e nxjerr atë rezultatin e duhur. Mm-hmm. Pastaj këto çështjet edhe tek fëmijët i kam më shumë, i bëj më shumë dashuri kur dua të, kur prindi ka një hallë dhe thotë dua të shoh pak ndryshimin e djalit apo të vajzës, gjithmonë në moshën adoleshencës, mm-hmm, që mund të jetë një konsumator, mund të, ose vajza mund të jetë futur në një rrugë jo të mirë. Këto i bëj, pastaj i bëj me qejf dhe dua me vërtet i bëj me shumë përfshihem, mm-hmm, se bëhet fjalë për fëmijët. Po është çështje emocionale. Ndërse, për sa i përket rastit, pastaj këto më duhet i marr sepse na duhet pagesa, po nuk është se unë i bëj me ndonjë mm-hmm pasion të madh për të zbuluar rastit. Këto janë dy çështje që unë më vërtet i bëj me dashuri, mm-hmm, dhe prekëm shumë pjesa e të gjeturit për jardhjen dhe për fëmijët. Është realisht që për shembull, po themi je bërë pjesë e familjes së personave që i ke ndihmuar, quajnë si pjesë të tyre. Në fakt, i dashur, unë me të gjithë, sidomos kur ka, ku ka rezultate pozitive, me të gjithë maj kontakt, me të gjithë flas her pas here, uh-huh, dhe ndonjëherë më quajnë si kur unë ju shpëtova jetën, por në fakt, okay, nuk kam bërë asgjë, kam bërë vetëm punën. Dhe më mbajnë, më flasin, më përshëndesin gjithmonë. Edhe unë ndihem mirë në fakt kur marr gjithmonë marr një feedback mbrapsht, mm-hmm, kur puna është bërë mirë. Pyetja e fundit. Po ka dhe nga ato që më urrejnë, ëh, që po le të na urrejnë. Po pikërisht. Okej. Okay, shkëndet ne kemi suksesshme. Po themi me dy titullare, dy bizneseve, në qoftë me e dy markave, brendeve, quaj si të duash. Por the marka nuk e kanë për marka rroba, është timi i qartë. Atëherë un jam edhe një titullare, një security privat, Ideal, mm-hmm, Security. Mos bëra gabim me tashin. Jo, s'ka problem. Okay. Dhe kam gjetur okay, un kam gjetur të bëj punë me shkuish, kështu që të dy bizneset që un kam janë punë burrorore dhe punë impenjative. Burnesh Lili do të shkuj. Po çfarë, kush është shkënda ose çfarë ndodh me shkëndën kur mbyll derën e shtëpisë? Po shkoj në shtëpi, në fakt mundohem t'i përkushtoj vajzës absolutisht, por ja që nuk më ledhe telefoni dhe në shtëpi mua më kërcet telefoni her pas here dhe unë tani të vitin e fundit sidomos, mm-hmm, kam zgjedhur një aplikacion si lent aty dhe nuk e shikoj fare telefonin deri nesër mëngjes. Mundohem të jem në paqe kur jam në shtëpi, edhe pse ç'është e vërteta asnjë moment nuk është, mm-hmm, paqe për mua sepse unë gjithkohës jam në mendime, mbaj mendjen tek punëtorët, mbaj mendjen tek, nëse sidomos kur i kam dhënë terren, mbaj mendjen tek puna tjetër, si shkojnë gjërat. Asnjëherë nuk jam i qetë, ç'është e vërteta. Mundohem shpesh herë them do ikit, largohem një javë për pushime dhe që të vi me energji të reja, mm-hmm, apo jo, shikot. Domethënë edhe pse iki jashtë, iki me mendimin që do pushoj. Këtej, si absolutisht për mua nuk ka qetësi. E po çfarë themi do? Se këto rrugë kam zgjedhur, po edhe pak vite dhe do t'i fus një pushim të gjatë. Një patjetër as e vend diskutim. Shkëndat, faleminderit që merrte në studio, për energjinë, për bisedën që ndam, edhe sigurisht uroj vërtet që ti, goca jote edhe rreth yt, t'jeni të lumtur mbi të gjitha, por edhe të keni besim. Faleminderit shumë, faleminderit dhe ju për ftesën, një bisedë shumë e këndshme. Kalojmë tani tek do të shkojmë atje ku dua unë, si thua Wizi. Tani, okay, kishim shkëndën. Po unë kam dhe detektiven time personale, Albanën time, e cila dhe të shohet ku do në për Tiranë dhe ku do në për qytetarë për të marrë mendimin e tyre, për tradhtin, për njerëzillëkun, për besimin. Albana, me intervistat e saj vjen tani. Live from Tirana.